Ditën e diel në vendin tonë do të zhvillohen zgjedhjet e përgjithshme. Ndërkohë, në bazë të informacionit zyrtar të publikuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, për qarkun Durrës do të jenë 481 qendra votimi, nga të cilat 335 në bashkinë Durrës. Numri total i zgjedhësve për këtë bashki është 258633, ndërsa secili prej votuesve mund ta gjejë emrin e tij në faqen zyrtare të KQZ-s ose të afishuar pranë njësive administrative. Qarku Durrës përfshin tre bashki, atë të Durrësit, Krujës dhe Shijakut, nga i cili do dalin 14 deputet për në kuvendin e Shqipërisë. Ndërkohë, ditën e nesërme, pritet të kryhet shpërndarja materialeve zgjedhore për 4 qarqe, ku përfshihet edhe ai i Durrësit.